Atër, më interesë për shikota situata në Sazan. Dhe në këto momente, të paktën, jemi paraqitur mirë, por sigurisht vijim shpëria saj do tjetë shumë më interesë si paraqitet këtë situatë dhe po vjen sezoni veror, ku edhe temperaturët janë klartë, sigurisht e ndoshta mund përbalim një tjetër situatë. A ka kapacitete të duhera e emergjencës civile për të përbaluar këtë situatë? Së pari faleminderit për mundësinë që më jepni për të përsjell qëndrimet apo dhe vlerësimet tona lidhur me masat dhe me organizimin dhe funksionimin e të gjithë sistemit të mbrojtjes civile në Shqipëri. Tashmë është bërë i njohur funksionimi dhe organizimi i gjithë këtij mekanizmi prej disa kohësh fal një vlerësimi të veçantë që qeveria shqiptare ka bërë në lidhje me reformën për çështjen e sistemit të mbrojtjes civile dhe të zvoglimit të riskut nga fatkeqësitë natyrore. Është evident fakti që Shqipëria në mënyrë të veçantë për shkak edhe të rrethanave gjeografike, por edhe të klimës, edhe të një sër faktorëve të ndryshëm, është e ekspozuar ndaj fatkeqësive natyrore, ashtu sikurse dhe zjarreve në mënyrë të veçantë që karakterizojnë sezonin e verës që tashmë ne kemi hyrë dhe sinjali apo ngjarja e parë në lidhje me këtë çështje që e zjarri ndodhur në ishullin e Sazanit. Natyrisht që kapacitetet janë ato që janë më të domosdoshme për të përballuar me këto situata, përpos angazhimit dhe funksionimit të gjithë organizmave, strukturave dhe institucioneve të domosdoshme për të reaguar, pasi është një kompleksitet i tërë i gjithë sistemi mbrojtje civile, do duhet të funksionojë në mënyrë unike për të paralajmëruar, për të parandaluar dhe për të reaguar dhe për të menaxhuar më pas fatkeqësitë natyrore. Sigurisht, flisni, sot ne jemi në një takim konsultativ lidhur me hartimin e tre dokumenteve strategjike shumë të rëndësishme në bazë të ligjit 45 për mbrojtjen civile. Janë dokumentet cilët burojnë ose kanë atashuar të gjithë ekspertët më të mirë të vendit dhe të huaj, falë dhe bashkëpunimit partnerëve tanë ndërkombëtar për të hartuar strategjinë kombëtare për zvoglimin e riskut nga fatkeqësitë natyrore, për bërë vlerësimin e këtij risku në nivel kombëtar dhe më pas për të hartuar një plan emergjencash kombëtar të ri për të përballuar të gjitha fatkeqësitë natyrore, që natyrisht nga vit në vit të ndryshojnë për shkak të shumë faktorëve, ndër të cilët edhe faktorët klimaterik. Kur do ke Shqipëria një flotë të mirë për këto situata, pra avion dhe mjetet e tjera që i duhen për të shuar zjarrin? Jemi duke punuar intensivisht. Jemi duke punuar intensivisht për të pajisur të gjitha strukturat operacionale të sistemit të mbrojtjes civile me të gjitha mjetet e nevojshme për përballimin e fatkeqësive natyrore, për reagimin dhe për menaxhimin e fatkeqësive natyrore dhe për riabilitimin e pasojave të tyre. Sigurisht që kërkon kohën e vetë, kërkon investim, sa që është e rëndësishme të kuptojmë që kërkojmë teknologji, kërkojmë kualifikim, kërkojmë trajnim për njësit e kërkim shpëtimit, për mbrojtjen nga zjarri dhe shpëtimi, për emergjensat shëndetësore që tashmë dihet që kanë nivelin e vetë të reagimit, për forcat armatosura, policinë e shtetit, apo dhe për ngritjen dhe funksionimin e njësive të vullnetarizmit, të cilët janë element shumë i rëndësishëm që lidhen drejtpërdrejtë me reagimin e gjithë shoqërisë për të përballuar këto fatkeqësi natyrore. Ajo që është më rëndësishme, kuptohet që çdo kapacitet është i shkëputur, ashtu sikurse është domosdoshme, kuptohet edhe prezenca dhe funksionimi edhe i reagimit nga ajri për helikopter. Ne jemi duke punuar intensivisht edhe për remontin e mjeteve që disponojmë tashmë, mjeteve ajrore, ashtu sikurse jemi në kontakt me partnerët tanë ndërkombëtar, hap pas hapi, duke qenë pjesë aderuese e mekanizmit të mbrojtjes civile evropiane, dhe që fakti ka treguar që reagimi i fundit dhe bashkëpunimi me partnerët tanë grek, por në sajt të ERCS-s, që është qendra për koordinim dhe reagim në Bruksel, mundësuam ndërhyrjen apo suportimin dhe mbështetjen e forcave operacionale në terren nëpërmjet prezencës dhe operimit me një avion kanader për shfikjen e zjarrit. Normal që kapacitetet nuk janë ato që duhet të jenë,
dhe po bëjmë përpjekje maksimale për të maksimalizuar, për të vënë në dispozicion ose për të shtuar flotës tonë nga ajri edhe mjetet tjera. Edhe diçka, në dy raste kemi parë që kanë një punës policie dhe një turist kanë rënë në Humner dhe na është kërkuar një ndihmë nga Kosova, pra nga KFOR në rastin e policisë dhe nga një avion helikopter nga Kosova. Shqipëria nuk i ka kapacitete për këto situata. Pra, pse duhet presim një avion nga Kosova, ndërkohë që ne Shqipëri mund ta bëjmë shumë mirë bi direkt helikopteri për ta marrë. Jemi tashmë i thash që jemi në një partneritet të padiskutueshëm. Edhe ne jemi bërë pjesë mbështetjes apo dhe suportimit në momentet e caktuara të nevojave që kanë pasur vendet tona partnerë dhe aq më tepër Kosova që është jo vend mik, por është vend vëlla. Në këto kushte kapacitetet e shtuara të vendeve të tjera të rajonit konsiderohen në një farë mënyrë dhe kapacitetet të dubluara tona, pasi jo më vonë se para 2 muajsh ne kemi nënshkruar një marrëveshje operacionale, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile me Agjencinë e Menaxhimit të Krizave në Kosovë, por jemi duke punuar sikur kemi miratuar një marrëveshje me AFAD-in, autoritetet e menaxhimit të fatkeqësive të Turqisë. Jemi duke punuar me vendet e tjera, me Greqinë, me Italinë. Çka do të thotë që reagimi për fatkeqësitë natyrore apo për nevoja të tilla ekstreme do të bëhet në mënyrë në kohë reale pa parashikuar dhe pa pasur nevojë për procedura. Zoti Çako, krahas zjarrave, një tjetër problematik janë edhe përmbyllje, por edhe kriza ushqimore dhe kriza me karburante në vështirësi se sekondi jemi një kuardë nga lufta në Ukrainë. Sa të përgatitur janë emergjenca civile për përballimin e zjarreve edhe përmbytjeve, por mbi të gjitha, a kemi një rezerva me gurë dhe karburante për të përballuar këtë krizë më të madhe që ka kapur dhe të themi gjithë Europën si fillim? Çështja e përmbytjeve, normalisht fatkeqësia e natyrore e përmbytjeve si një nga fenomenet që karakterizon edhe riskun në tërësi ndaj të cilit unë përmenda më sipër dhe ne jemi duke punuar, për të cilën edhe po bëjmë edhe vlerësimin e strategjisë së sotme me partnerët tanë, me ambasadat dhe me të gjithë kontributorët që në kanë mbështetur dhe vazhdojnë të na mbështesin, është një fenomen i cili vazhdon në mënyrë të konstante për të trajtuar, duke vlerësuar hartat e rrezikeve, por edhe duke marrë masat intensive për ta përballuar dhe për të parashikuar një strategji të mirëfillt për investim apo dhe për rehabilitim të zonave ku risku është shumë herë më i lartë. Në lidhje me pyetjen tuaj mbi krizën apo krizën ekonomike apo tërësinë e elementëve që sjell për pasoj lufta në Ukrainë, kanë probleme politike në trajtimin e cilave i takon në niveleve të tjera, por mund të them që natyrisht që emergjenca civile apo dhe Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, Ministria e Mbrojtjes dhe të gjitha strukturat në nivel kombëtar janë të përgatitura tashmë ashtu sikur se funksionojnë dhe në të gjithë botën për të qenë prezent dhe të gatshëm në çdo nevojë ekstreme. Nuk diskutohet çështja e gatishmërisë për të suportuar të mbështetur me ushqime, por edhe për ekuilibrat që duhet krijuar në tregun ekonomik. Faleminderit. Faleminderit.